Jemi rikthyer në Reze Dielli, në hapsirën tonë të gatimit me dhuratën, e cila do të gatuaj tani një pispili sipas traditës së gjyshes së saj. Po. Dhe po më tregonte nuk do ecim me këtë gatimin po tradicional, që e bëjnë shumë zona në Shqipëri, por që kanë këtë formulën e gatshme, në kuptimin bëhet brumi, po. Shtohet mbushja. Po. Dhe përsëri një shtresipër. Kjo shtresipër do bëj diferencën, po, mendoj. Po. Që le ti tregojmë përbërësit fillimisht dhe e gatuajmë me dhuratën pispili me presh. 500 gram miell misri, 1 kg presh, 2 vez, 100 gram gjiz ose djath, 1 gotë qumësht, 1 gotë kos, krip, piper, vaj ulliri. Për miellin mos keni dyshim se mielli i verdh, i misrit të verdh, Ola nga Atlas, është mielli më i mirë për ta realizuar, jo vetëm këtë gatim pispili, besoj se je dakord me mua dhe e përdor. Po, e përdor për ditë. Po, patjetër. Dhe meqense jemi tek miella, ndërkohë fillojmë procesin e punës, thjesht një kolan, siç themi ne, të ngjyrave të bukura të Atlas, të miellit Ola, sepse kemi miellin e misrit të verdh, po me miell të bardhë bëhet kjo pispili. Është dhe varianti tjetër i miellit të bardhë. Mund t'i bashkojmë dhe të dyja. Pra kemi miellin e verdh, kemi miellin integral, miellin për ballokume që është më i më të fare ky misrit. Miellin bio për kulaç buk, çfarë do legatimi tjetër, miellin për çdo përdorim që është më i përdorshmi nga avizat, miellin me ngjyrë të kuqe dhe sipas ngjyrave kujtojmë edhe recetën. Me atë blun për shembull. Po. Si do ta fillojmë? Shohim tani procesin. Si fillim, kemi larg, kemi grir presht, ne veproror televizive kemi dhe të skuqur, po siç e bëjmë për byrekun që bëjmë në shtëpi për pispilin, është e njëjta procedurë. Kur e skuqi pak ujë apo e lë të zbutet? Unë i hedh pak krip që të zbutet preshi vet, nuk i hedh ujë. Po. Jo, vetëm pak krip. Për pispilina duhet vetë bardhave jeshile apo vetëm pjesa? Jo, të dyja bashkë. Të dyja bashkë. Bashk. Mm-hmm. Se guzhina Niko Qirilleku e mban gjallë. Duhet i përdorim. Dot, ato fletët. Jo, po fletët janë shumë në mirë, janë të shishme. Neve i përdorim të dyja pjesët bashkë. Pastaj kemi miellin që do e bëjmë si brum, me ujë të ngrohtë dhe kështu do e shtrojmë shtres poshtë. Pastaj gjellës do i hedhim pak qumësht, pak kos, pak vaj, pak kripiper. Do e përzjem dhe do ja hedhim përsipër, ndërkohë fillojmë pjesën tjetër shikojmë. E tregojmë rrugës, ne duke e trazuar, ndërkohë e kam lënë në minimumin e vet kafen. Këtu bravo, si gjithmonë, vash, si në rër. Po fiks më të lëngshmat. Këtu hedhim pak. Shtove ujin, kripën. Uj, krip, edhe pak vaj ulli. Dhe fillojmë që të bëjmë një si brum. Gjithmonë duke parë duke bërë për pjesën e brumit, nuk e bëjmë... Po, si që është trajta konsistenca që në duhet. Po. Se këtu duham të mësojmë tani, sa i trash duhet jetë brumi? Brumi do jetë si punë e brumit të byreku të mjellit të grurit që bëjmë, por me një ndryshim pak se kjo duhet jetë pak më i rjetëshëm. Jo shumë i rrjedhshëm, po dhe jo shumë i fortë që mos të na bëhet shumë i fortë aty. Ti jet një masë e mirë. Ja kjo për shembull është një masë homogjene shumë e mirë. E luajm tavën pak me vaj. Se do që ta kemi pak më praktike. Pasi e kemi bërë këtu, tani do na duhem pak që ta bëjmë pak me dorë vetë, sepse që të mblidhet më mirë. Po, që të bëhet më kompakte dhe mos të na ndahet. Madje si që je me dorë, hap mirë se dora edhe me ngrohtësinë e saj, po edhe e zbut dhe e bën më mirë si që ke dhe e punon mbi e nivelon, themi. E nivelon, bravo. Sepse duhet të jetë e tillë, duhet të jetë e niveluar mirë në tepsi, që të dali njësoj, kur të pritet. Po, duhet të jetë njësoj, duhet të jetë kompakt këj brumi, po. Që kur ta presim të mos nga fermohet edhe të jetë ashtu si që duham në dheve. Po. Mili misrit e pranon pak i ndyrë, jo dhe shumë të teprojmë, po që mos nga ngjisi e do pak. Po. Ka një gjellës brenda edhe mund t'i hedhim pak gjallë, po unë preferoj vajin e ullirit. Nuk e përdor fare gjallë. Tre receta bërë ti, një kafe bëra unë, që ja sa po bë, sepse preferova vetë që ta zija vash, si që ka lezetin, si që zijem ato kafet në rrë. Tani do të bëjmë mbushjen.
I hedhim dy vez. Pak djathë, si që tham. Edhe pak qumësht. Edhe pak kos. Do na duhem to dhe për pjesën tjetër. Atë modifikimin që i kemi bërë. Pra djathin, vezët, kosin tek preshi. Pas i preshi është ftohë pak, detyrimisht, se piqet vezat. Jo, jo, normale, normale, gjithmonë. Gjithmonë te bëjmë përpara, prandaj edhe ne e kemi bërë pak më përpara. Unë do jetë pak në energjik, se edhe i shkon, edhe kopër mund t'i shkoj, po si traditë që kemi pas bërë, neve në kosh në energjik unë përdorim. Po, kishin gjyshat e obori, merrin e thanin, e kam akoma te mamaja grykën e pusit, si që kemi pasur, po. Do e shtrojmë. Sa të vyëra janë mama gjyshet që në lënë pas receta. Shumë të mira. Të aromën e mirë të gatimeve, që mundohemi ta imitojmë edhe ta sjellim njësoj. Mundohemi, po prapë si ato nuk e bëjmë. Nuk jarim do, të vërtet. Mundohemi, sigurisht. Kjo gjella u bë edhe si gjella e mbushjes së petëve të grurit që bëjmë. Të petëve normale, unë e bëj njësoj. Njësoj është e njëjta mbushje. Nuk po që në ato nësau, me brikë të syrë, të kemi vendosur. Parse e doqë. Parat e kungullit më sakt, se o t'i tregojmë për pak, ja. Mos e prek pjatër, Niki. Ja, me doreza o t'a marë, jam pjekur. Ta Nik, tu kësaj do i bëjmë një atë pjesën që tham që do bëjmë ndryshimin. Pra, për pjesën sipër, tregojmë pak tani si u ta shtojmë. Do t'jeti një shtres më vetë, e thadurata? Pak qumësht, pak kos, pak mjellnisri, po të duam, për t'ja shtuar dhe më shumë shien, mund t'i hedhim edhe një vez këtu. Do të sjellë një vez o vital? Po si. Tre vezi përdorëm për mbushjen, mund t'ja shtojmë edhe një vez tjetër brënda tek kosi, mjelli edhe qumështi. Po, se i bet një shtres shumë e mirë këtu. Ska problem. Pra kërë punojmë pak më shumë me shtresën e sipër, nga duhet një shtresë e kuqërem, të shishme. Po bëhet shumë e mirë, bëhet dhe krokante. Edhe më krokante. Do t'i hedhim edhe pak fare mjell nga kjoj i verdi që kemi aty. Po, hapim dhe këtë pakon tjetër. Po, i hedhim pak fare për sipër, edhe bëhet një gjë shumë e mirë, shumë e shishme kjo. Edhe kosi ka të vetin që ta skuqi pak, i jepkore edhe bëhet shumë e mirë. Edhe qumështi po ashtu, se kemi shtuar pak nga të dyja. Dhe kosi jep vullën përfundimtare shtresës sipërme me presh. Pra mos e lini thjesht vetëm me preshin sipër, sepse ju thahe dhe ju mbet shia në fakt. Do një mbulim. Në përgjithsi të gjitha anvisat e din që e përdorin këtë, që i hedhim pak mjellnisri. Po, unë e kam modifikuar pak me këtë pjesë. Pra, që pa kam parun? Kjo është një mënyrë tjetër, edhe që antë shumë e shishme provojnë, e kam provuar. Kam parë një mënyrë tjetër që mbi lakrat spërkatet me pluhur, me mjell, pudroset, dhe më pas i shtohet aty vaj, apo pak qumësht. Po, kaq. Kurse unë e kam bërë kështu dhe është shumë e mirë. Më e detajuar. Po, është pak më... Dhe një falgëshër aty për të hapur eksirtari tjetër, ose aty. Se për të jashtojmë edhe disa... Ja, këtu mirë ishte ndoshta. Ndështë e shtetura, oke. Një pudrosje? Po, një kështu e letë. Që përthis këmi e li ato lëngjet? Po, edhe e bën të mirë, e bën krokante, po. E bën shumë të mirë, e bën shumë krokante. Përvaj nuk ka nevoj, sepse dhe gjellës i kemi hedhur, edhe brumit poshtë e kemi luer tavën, kështu që nuk ka nevoj për shumë. Ma më pëlqenë si byrek, si pispilia, kur ta konsumosh, mas të të bëhen të luar të levaj. Me ndyrë, po. Dhe shdo byrek tjetër. Po, normale. Dhe shdo byrek tjetër. Të gjitha, është mirë. Këta e kemi gati për në furë. Nëse duam të shtojmë vlerat, i hedhim dhe susam. Dhe para susami i shkojnë shumë, unë e bëjte vetëm shije me susam. Me susam.
Sot këtu e lam si më tradicional. Provojeni, mund të haporosisni direkt për recetat që mendoni se ju përshtaten me shijen edhe me ditën tuaj, sepse ne ushqemi dhe sipas ditës, sot sikur që nga ditë e bukur themi, na hahet një gjë normale, normale. Ja që mund të bëjmë me miellin Ola, me miellin e misrit, përfunduam edhe recetën e pispilis me presh, sipas gjysheve të korçës, i përsërisim edhe njëherë së bashku produktet, ndërkohë të bëft mirë kafja, se kamera që faleminderit e lumshin duar. Mu çloth pa që të vazhdojmë me supën. Shohim produktet e pispilis, për ta përmbyllur të treja receta të katërta më sakt do të jenë në kanalin tonë në YouTube Reze Dielli. Pispili me presh, 500 gram miell misri, 1 kg presh, 2 vez, 100 gram gjiz ose djath, 1 gotë qumësht, 1 gotë kos dhe kryp, piper të zi apo vaj ulliri.